Xhivula vjen me një mision, la një letër për Donaldin dhe Borën brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë spektaklit të fundit të Big Brother VIP, dy ditë më parë ka qenë i ftuar edhe reperi i njohur Led Rivula. Ai kishte vendosur të surprizojë dy miqtë e tij, DJ Dax dhe DJ PM, dhe më pas takoi dhe banorët e tjerë. Duke biseduar, ai tregoi se publiku po i ndjek jashtëzakonisht shumë dhe njerëzit janë afeksionuar me ta. Në rrjet po flitet se Ledri kishte futur në shtëpi një letër nga Bora për Donaldin. Ishte këngëtarja Beatrix Ramosaj, ajo e cila menjëherë pas spektaklit ka gjetur një letër në obor. Shumë u shprehen në komente se kjo letër hyri nga Ledri, por asgjë nuk është e sigurt.